Komandanti Sorbet, far keni? Është planeti 448, zotri. Kryengritja e banorve është përkeqësuar shumë. Nuk mund t'i mbajmë më të shtypur. Mirë, dërgoni ushtar të tjerë. Ky është problemi, zotri. Me gjithë luftrat në botrat e tjera, nuk na kanë mbetur më ushtar. Far? Saj nat. Tërhiqi me një herë, tërhiqi. Jam Sërbeti, raportoni. A i keni gjetur tashmë të mbjetuarit e tjerë të Namekut? Më falni, komandant. Kemi nisur një ushtri të vogël me dronë fjun, por nuk kanë sjellë asnjë të dhënë. Nuk i kemi gjetur ende. Atëherë, s'kemi zgjidhje tjetër, do të shkojmë në Tokë. Planeti Tokë? Ora, nuk është shumë i rrezikshëm ai, zotri. Di se kanë sferat e dragojit dhe ajo gruaja di si t'i gjej, por ajo është në anën e Super Saiyanit. Çfarë tjetër mund të bëjmë pa Namekianët? Toka është një rrezik që duhet ta ndërmarrim. Gjithashtu s'kam ndërmend që ta përfshija të gruan nga Toka. Dronet tona spiune mund të kenë dështuar në sisteme të tjera, por na kanë ndihmuar në Tokë. Sipas të dhënave të tyre, ajo nuk është e vetmja që mund të gjej sferat e dragojit. Tagoma, ne të dy do të shkojmë në Tokë. Si urdhëron? Po pse të mos dërgojmë një njësi më të madhe, zotri? Me sa duket, Saiyanët e Tokës mund të gjejnë nivelet e larta të energjisë pa përdorur një zbulues. Kuptohet që më shumë trupa do të thotë rrezik më i madh për t'u pikasur. Ju kuptova, zotri. Do ta mbarojmë punën. Komandant, a jeni i bindur se doni të shkoni vetë? Sigurisht që jam i bindur. Lord Frieza do të kthehet përsëri në jetë. Komandanti Sorbet, shikoni, i gjeta. Mrekulli! Me sa duket i kanë mbledhur 6 prej tyre. Çfarë po pret atëherë? Lëviz shpejt, duhet i kapim pa i gjetur të gjitha. Po, zotri. Mos më shkënjeni, ju tha se i fundit ishte këtu. Sakt, sfera duhet jetë poshtë këtij vendi. Sigurisht, këtu ngatrohen punët. Këtu shtrati i oqeanit është shumë i thellë, prandaj duhet ndonjë nëndece. Tagoma, zhytu poshtë dhe merre. Mirë. Ne këtu, ne këtu na keni. Maj, ti e ke fajn që nuk lëvizë shumë shpejt me radarin e dragojt. Tani këta alienët e lajthitur do t'i marin të gjitha dhe do të vjedhin të shira tona. Ti na the vetë bashkëpunonim, më mirë t'jo thoshe jo. Ja, si do t'a zjedhim, ti do t'marrësh poshkën tënde. Dhe ti do t'marrësh shpatën tënde të bukur dhe pam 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 pam. Ata përfundimisht marin fund. Nëse mundohemi t'i rahim, a nuk do t'i sulmosh edhe ti? Unë duhet jemi vetëm i tru i këti operacionit. Po s'ka gjë, le të shkojmë. Tokësor, mos më merrni për të dobët vetëm se kam trup të vogël. Sigurisht, jo, sigurisht, jo, nuk më ndoj të ashtu. Hej, na falë, nuk donim të vinim kaq vonë në shtëpi. Shkemi pani vogël. Më falë që mami nuk erdi pak më shpejt. Fytyra jeshile xhaxha pikolos do të ketë trembur shumë, Më dukesh i shqetësuar, çfarë ka ndodhur? Ndjej një energji të keqe në atë drejtim. Tani që ma përmendë edhe unë ndjej. Por çfarë mund të jetë vallë? Nuk e di. Nuk ka gjë zemre vogël, nuk ka gjë, mami është këtu me ty. Në rregull, fillo nga puna. Shiko, pasi ta bëjmë këtë, a na jep fjalën që s'do të na vrasësh? Mos u shqetëso, toksor. Ka mundësi që të na duheni edhe më vonë, prandaj na intereson shumë që t'ju mbajnë gjallë. Prandaj vazhdo, apo nuk më beson mua? Pak a shumë. Hej, kam një të dashur me emrin Trunks, edhe po më ndodhi që mua do të pendosh. Nuk do t'ju them përsëri këtë. Drago i përjet që më shenron, të thëras në emnin të...
versua pa pritmas, mos valësht? Po, duket se Shenroni. Jam dragoj Shenron, do t'ju plotsoj qëto dëshirë, isni. Shti gjithi juaj. Afroni, komandant, kjo është mundësia jonë. Regull, le të shpresojmë që të funksionoj. Unë dëshiroj Frizën, ktheje sërish në jetë! Farë, mos je i shurdhër? The se mund të kërkoj qëfar të du, apo jo? Sigurisht që mund të bëhet. Por trupi ti është prerë në copa dhe shtukur shumë vite më parë dhe nuk mund të rinjallë. Nuk ka vlerë fare të akthe shpirtin e ti në atë formë. Është ende i coptuar, ha? Po si pra, sa i nat. Pa mendoje pak, me makinerit e reja të rigjenerimit që përdorim për trupat tan, ky mund të mos jetë problem. Edhe sikur dëmtimi të jetë i madh, mund ta riparojmë. Sigurisht, kjo do të funksionojë. Hey, nuk dua t'ja di se në çfarë gjendje është. Ma sill në jetë siç të thash. Nuk vën mirë që sillesh keq me një treguar. Më fal, të lutem, a mund të sillesh në jetë Frizën? I jam më mirë. Një sjedhje pa mand, por s'ka problem. E plëtsova, qëfar dëshire të dytë ke tani? Qëfar? Dëshire të dytë? Nuk e dija se kam dy. Vërtet, kur lojtari tokës u suvendësua dhe fuqit e mija u ndryshua po ashtu. Një e dytë, cila mund të jetë? Mund të zjedh të sjellë sërish në jetë mbretin Natsar, atëherë do të ishim të pandalshëm. Ne duam 1 milion zeni! Ha? Dëshira tuaj e u plotësuan, ju them lam të mirë. Këtë do t'a paguani. Komandant, prisni. Nuk kemi kohë për këto. Sajanët mund t'a dinë se ndodhimi këtu. Duhet të lëvizim shpejt. Në regull, mirë, më lësho tani. E di se kemi marrë një pajisje të ruajtjes të trupave. E bëjmë gjithë një. Mos më rria t'u i mere. Si urdhron. Kjo është Lord Frieza tek e fundit. Forca e ti, teknologjia jonë, jam i bindur se mund të rindërtoj të tërin! Më falni pak! E? Keni haruar diçka? E mendoj që do t'jo duhet. Po, punë e paq me toksor. Do t'a kemi parasysh kur të kthehemi në këtë planet. Por erën tjetër do të vi me Lordin Frieza dhe ushtarë tanë. Sa mirë që të shkoj mendja, shu. Mund të kishe kërkuar më shumë, mund të kishe kërkuar 100 milion zeni dhe do të kishte qenë edhe më mirë. Unë thjesht mendova se kaq mjaftojnë. Nëse je shumë i pasur, fëmijët të bëjnë kriminal që hapin lokale nate. Po, ke të drejtë tani. Kushdo barbeky mongoliane. Tani e ushtuk. Çfarë mund të ishte ajo vallë? Diçka më thotë se jemi në telashe. Oh.
Mirë se u kthyet, Lord Frieza. Gëzohem që u takuam. Dhe kush je ti? Unë e kam emrin Sir Betim, zot. Isha pjesë e stafit tuaj mbështetës dikur në rajonin e 3 të yor. Më dukesh pak i njohur. Në fakt, i kam drejtuar forcat tuaja, im zot, në mungesën tuaj, kuptohet. Ti, komandon? Më duke të jam këthyre vërtet në botën e gjallë. Po, duke përdorë sferat e dragoj dhe makinerin e rigjenerimit. Sferat e dragoj dhe? Po, ato sferat e ati planetit Mjeran. Fakti është se nuk gjetëm asnjë të mbijetuar në Namekian. Prandaj ta goma dhe unë rezikuam jetët dhe shkuam në tokë dhe përdorëm sferat e tyre të dragoj. Po, ndodhi si që tha i, im zot. Unë jam ta goma dhe jam i nderuar që luajta një rol të rëndësishëm në ringjalljen tuaj. Kurse unë si sami menaxhoj flotën. Këta të dy janë luftëtar të zot në komandën ti me zotri, që rivalizojnë edhe zarbonin në maksimumin e tyre. Më duket se s'keni patur probleme. A është e vështirë të numërosh ditët kur je vdekur, apo të duhet kohë për të kthyer në jetë? Më falni, madhëria juaj. Ndërmjet kërkimit të sferave të dragoj dhe zhvillimit të teknologjisë së rigjenerimit nuk ishte e lehtë. Ta them unë se çfarë nuk është e lehtë. Të vuash gjithë ato vite në ferrin e tokës. Atëherë duhet të jeni çliruar, jemi shumë të gëzuar që u kthyet. Vë bas që perandoria është përbër, meqense nuk ishte udhëheqës. Dhe ti më ringjalle sepse ishe i dëshpëruar. Jo, zotëri, s'është kështu puna, ju betohem, por na u desh më shumë kohë nga që mendonim. Nga ana tjetër patëm kohë të përmirësonim teknologjinë tonë. Ju kemi ringjallur plotësisht pa pjesë robotike. Po, baba im... Lani unë ishte t'ju ringjallim juve të parin Lord Frieza dhe më pas mbret atësarin kur të shprenim dëshirën tjetër. Jo, s'mendoj se duhet të shqetësohemi për ta ringjallur. Baba i ti ishte rritur shumë mendja. Po, sigurisht. Si ta mendoni ju, im zot? Ashtu si që mendoj, aftësit e mija ka ndryshuar pak, më duket. Më duhet të pres edhe pak para se të ekzekutoj hakmarjen time. Hakmarjen tuaj, zotëri? Mos më thuaj se u habite. Sigurisht që hakmarja ime do të kryet. Nuk do të ndaloj derisa super sajanët të zhduken. Do të paguajnë për atë që bën dhe do të paguajnë me gjak. Më falni që po flas pa radhim, zot. Po a nuk është më mirë që ne t'i harrojmë tani për tani sajanët dhe të përqëndrohemi tek pjesa tjetër e gjithësisë? Komandanti Sir Bet, Mandimoni! Pagoma! Ose ke sjell trupat më frikacak në fest, ose forcat e Frizës i ka lënë në kokur ajoja. Si mund ta udhëheqim një perandori që sjell terrorin nëpër galaktikë ndërkohë që i trembemi një grushti me plera sajan? Por zotri, ai sajan i Goku ka përjetuar shumë gjëra në mungesën tuaj. Është përballur me armiq të ndryshëm dhe ka fituar. Çfarë po thua kështu? Që tani është më i fuqishëm se kur më mundi? Po zotri, e di se nuk doni ta dëgjoni, por është e vërteta. Nuk prisja gjë tjetër nga i majmun. Unë duhet të bëhem më i fortë se ç'jam, kaq e thjeshtë është. Por im zot, ai mundi edhe Majin Buun. Kjo është betejë e fundit që regjistruan dronet, kush e di ka patur edhe të tjera. Babai më ka thënë se dy ishin luftëtarët e gjithësisë që nuk duhet i sfidoja. Virus shkatruesi dhe Majin Buja. Po më thua që Goku e ka mundur atë bu? Po zotri. Atëherë është më i fortë nga ç'mundra ndërroj. Kjo do të jetë e shëndetshme për mua. Nuk besoj se e di ato fjalë, zotëri. Do të thotë më i dobishëm për mirëqenien e dikujt. Dhe ku ka më të shëndetshme për një pushtues sesa motivi për ta bërë më të fuqishëm sa të mos e rrëzoj më. Si të donim, zot. S'jam stërvitur asnjë ditë në jetën time. S'kam patur nevojë. Imagjino se çfarë do të ndodhë po të çliroj potencialin tim. Prisni, po thoni që mund të bëheni më i fortë? Më i fortë se forma juaj finale? Sigurisht, shërbëtori im. Tani mbyllë gojen sepse dua të përqendrohem. Nëse stërvitem fort për 4 muaj të ardhshëm, do të arrij në një nivel fuqie 1.3 milion.
Qiko, ta thash njëherë, jam një roje super elitare e galaktikave. Tani shko më thirr pak Bulmën. Ta kam thënë disa herë deri tani, Bulma nuk pret vizitor pa lënë takim. Moj grua pa mend, a e ke idin nga kam ardhur për t'i thënë se Toka është në rezik? Au, oh, Tako, u bë kohë që nuk shihemi. Jo, Tako, Gjako. E po, gjithsesi nga kaluar shumë kohë. Që më thua, Pako, a do t'a shosh peshkun tim të artë? Një peshk prej ari? Wow, syti ka si ato të një bretkose të lojit e rukan. Arsia është sepse këta janë sudan, të nezet shumë, ha? Ej, prit pak, nuk kam kohë për këto. Po. Që nge ti, Gjako, vërtet, u bëko që nuk shihemi policia psirës, qëfar të kasion në planetin tonë. Pata një bisedë interesante me motrën tënde e Tajtsin. Më tha se ke shoqëri me atë që mundi Frizën, apo jo? E po teknikisht ata të dy e kanë mundur Frizën. I pari sigurisht djali im adoleshent, Trunksi, dhe tjetri miku ynë i vjetër i familjes Goku. Djali yt? Dihet që nuk lindi nga barku im, sepse erdhi nga e ardhmja me makinën e kohës. Tani është një djali vogël i lezetshëm. Nga e ardhmja? Po ma thua si pa të keqe. Ligjet e galaktikës thonë se ndryshimi i kohës është një shkelje serioze. Atëherë ato ligje janë të palogjikshme. Shiko, që të mos ngatërrohem, arsyeja që kam ardhur është të takoj këtë mikun tënd që ka mundur Frizën. Kam lajme të këqija për t'i dhënë. Kjo nuk mund të ndodhë sot, Gjako. Ai dhe burim ndodhen në një planet duke bërë kush e di se çfarë me Lordin Beerus. Lordi Beerus? Të lutem, ti je i patrullës e galaktikës dhe nuk e nje Beerusin? Lord Beerusin shkatruesin. Kanë shoqëri me Lordin Beerus? Është e pamundur, nuk mund të zë shoqëri me dikë që nuk ekziston vërtet. Mendo si të duash, por ke marr fund. Nuk kam kohë të debatoj me ty teologjin kozmike. Friza është ringjallur dhe është nisur për në tokë tani që po flasim. Seriozisht, ka 1000 ushtar. Çfarë? Është ringjallur? I njëjti Friza që më hapi shumë telashe në planetin Namek? Nuk është se jam shumë e sigurt, nuk e kam takuar kurrë. I bëra një skicim të shpejtë. Në rregull, nuk isha këtë në mendje. Por seriozisht, s'mund të jetë ringjallur. Apo jo? Gabim. Dhe me 1000 ushtar? Të paktën. Dhe tani që ta thash, po largohem, sepse jam i ri dhe i zgjuar dhe s'jam gati të vdes. E po, ju uroj fat. Se nuk na e theshe në fillim në vend që të luajë me peshqit. Hey, prit. Se u këtu, Gjako. Prit, Friza u ringjall. Wiz, ç'kemi? Ku je, Wiz? Kam një ëmbëlsirë me lule shtrydhe. Po të duash, eja të hash para se ta shkri djeli. Sot është ditë e nxet. Ëmbëlsirë, seriozisht e ke Friza sa po është ringjallur? Më beso, është mënyra më e mirë për ta të rrequr këtu. Më duhen hollësi. Sa kohë duhet para se ai të mbërri? Rreth një orë apo më shumë. More kopuk, përse nuk na e the këtë? Tani nuk kam as kohë të lajmëroj që të na ndihmojnë. Sa e pa edukat. Eja, le të ikim! Ja, dolem, jemi më të pasurit e botës. Me zi presë t'i shpenzojmë të gjitha. Hej, kujdes, trasaluq. Të lutë më falë. O, mos, po në ndjekin, do t'a shtoj gasin, bau fort. Jepi gas, shef. Ky kujton se do të më ndjek mua? E po le të presë të! Ej, çfar po bën? Po, kjo ishte rrezikshme! Ti mendon se kjo ishte rrezikshme? Mos po talleni me mua? Ju sa po vodhët një bank!
Pra tani dje ma mjaft vodhe gjera, ju mund të ndryshoni. Na fal, lutem, nuk do ta bëj më kurrë. Na fal, lutem, na fal, lutem, ju mund të më thuaj mamit tim. Çfarë, pse po merr Bulma? Po flisni me Krullin. A më fal Bulma, por nuk është momenti i duhur. Un jam në mes të punës. Çfarë? Friza, kjo është e pamundur. Mirë. Mirë pra, e zgjidhun këtë. Në rregull, do të nisem tani. Do të gjej mjeshtroshin edhe do ta sjell me vete. Mos u shqetëso. Në rregull, shihemi së shpejti. Çfarë? Friza është? Është rikthyer në jetë. Edhe unë duhet të vi me ty. Mos u mërzit, por jam akoma shumë e fortë se ti. Mbase, por është më rëndësishme të rish këtu dhe të kujdesesh për maronin ton të vogël. Në fakt ka një mënyrë se si ti mund të më ndihmosh. Do të bëhem sipas modelit të vjetër. Pra Goku dhe Vegeta nuk janë në tokën ton tani? Janë në një botë tjetër me Macen? Po, unë druaj se po. Shpresoj ta marrë shpejt mesazhin ton që të bashkohet me ne. Të paktën kemi Bun edhe Gohanin ama. Do ta shtym pak kohë. E po, shihemi zemër. Sa i mirë që është. Pas pak do të arrim në Tokim, zot. Po më thua se ke patur një dekadë dhe flotën më të avancuar të kohërave për të gjetur një nga sajanët që më vranë? Po, më besoni, zotëri, filluam të i kërkonim që në qasën që vdiqet, por pavarësisht se ku i kërkuam në gjithësi, nuk po i gjenim, base janë fshirë në ndonjë botë arruar ose kanë vdekur. Jemi të bindur se të vetmit sa janë në tokë janë Goku dhe Vegeta, po të mos llogarisim edhe fëmijët e tyre, një prej të cilve është moshë madhore. Mira, aty do të fillojmë. Por Lord Freeza, pasi ta kmerreni, çfarë do ta pengoj dikë të përdor sferat e dragojt për të kthyer sërish në jetë Super Saiyanët? Ha! Shqetësi me vend. Prandaj do ta shkatërroj tokën bashkë me të. Kështu sferat e dragojt dhe feri asaj do të zhduken përfundimisht. E kuptojim, zot. Me qëra fjala e mban mend rregullin ton nëse gjërat nuk shkojnë siç duhet? Po, sigurisht do të jem gati. Mirë, le të nisemi. O, sa më pëlqen pranvera. Jam të ndërrove, more. Sa i natë po talët me nesh. Dhe jo, kakarot, edhe tani këndër mund të më qëllosh. Qetëso, Vegeta, ky ishte vetëm një gabim. Po, sa grinden. Kakarot, mos më pengo fare, erdi koha ta zgjidh vetëm me Wizard. Shma? Vegeta, prit pa! Zhjitë pos. Me kujdes. Nuk mund të lëviz. Kush do të fitoj tani? Në rregull, dje ma them ta mbyllim. Unë jam shumë i zhgënjur. Asnjë prej jush s'ka arritur ende shpejtësinë e nevojshme. Shikoni, ju kam firmosur edhe bluzat madje. Çfarë? Si mund ta kesh bërë këtë? Ju të dy vazhdoni të mendoni para se të lëvizni në vend që të lëvizni. Kam frikë se ky zakon është më tepër tek ti, Vegeta. Të menduarit e tepërt po të kufizon shpejtësinë luftarake. Mesazhet kanë një shpejtësi të caktuar në sistemin tuaj nervor. Kur për veprime fizike mbështetin tek mendimet, humni kohë të çmuar të luftimit. Të pëlqen shumë të mendosh për gjërat, Vegeta. O, mbyll gojen, ti mendon më pak sepse je i pamend.
Synimi juaj final duhet të jetë zotrimi i aftësisë për ta bërë çdo pjesë të trupit të mendojë dhe lëviz pavarësisht pjesëve të tjera. Por e pranoj se është shumë e vështirë. Në fakt, as Lord Virus që është Perëndin nuk e zotron këtë. Nëse do ta kapërceni kurbën e mësimit, do të mund të shmangni çdo rrezik sado i madh. Pra, më lejoni t'ju tregoj të gjitha hapat e stërvitjes së nevojshme në mënyrë më të imtësishme. Në shkëmbim të ushqimeve të shijshme, sigurisht. A thua se trupi yt reagon pa menduar fare? Këtu ke shumë të drejtë. Por zoti Wiz, më duket se keni shkelur jashtëqitje. E po këmbët e mia mendojnë për vete, por për këpucët nuk thash gjë. Gjithsesi, të kthehemi tek ti, Vegeta. Po, çfarë kam unë? Duke qarë që edhe vetëm je luftëtar i jashtëzakonshëm. Megjithatë, se di arsyen pse je gjithë një hap mbrapa Gogut, apo jo? Oh, nuk rrije dot pa e thënë këtë, apo jo? A e di se pse je më poshtë se Goku? Ta lutem, më thuaj diçka tjetër. Ti e jeton jetën tënde me fodullëg dhe me nerva të stresuar. Ankthi të vështirëson lëvizjen dhe kundërsulmin me gjithë potencialin tënd. Prandaj mësimi yt i parë është të mësosh të qetësohesh. Kur ka mundësi për pushim, duhet ta shfrytëzosh siç bën Goku. Uizi ka të drejtë, më pëlqen shumë të fle. Por edhe ti ke probleme. Përse e bërë këtë? Kjo ishte një goditje me hile. Qetësimi tepërt po ashtu është edhe një dobësi. Dhe mos më bëj të flas për problemin tënd të vetbesimit. Pavarësisht se sa i fortë je fizikisht, po tutron ditë për qëndrimi je gati për dështim. Kam vënë re se sa herë që ke besim tek vetja, e ul vigjilencën tënde në betejë. Këtu ka të drejtë. Prap mendoj se ishte një goditje me hile. Çfarë po ndodh këtu lart? E dini disa nga ne duam të flem. Ajo ishte testim e fort, sa mirë që nuk na zuri se do të na imblidhnin copat një nga një. Kur është në gjumë, kështu bën gjithmonë. Mund të shkonte edhe më keq, një herë e zhytin errësirë planetin kur shkatroi aksidentalisht dy dietë. Prit, nëse i ka prishur, pse janë prapë në qiell? A jeni aq të fortë sa të krijoni edhe yje? Sigurisht që jo. Në raste të tilla si kjo, unë thjesht bëj një kthim të përkohshëm. E çdo të thot kjo? E kthej kohën para se të ndodhte incidenti dhe në vend që ta lë virusin ta bëj këtë, i jap një goditje të vogël kokës. Mirë, pra çfarë je ti vall? Shpjegoje. Cila është mënyra më e mirë për ta shpjeguar? Unë jam thjesht forma jetës që njihet si Wiz. Por momentin është detyra ime të kujdesem për Lordin Virus. Siç mund ta shikoni, ai ka sjellje eksentrike dhe shumë gjak nxehtësi. Nuk përdor apo të saktuara për ta kufizuar. Atëherë duke që çfarë janë duke kërkuar këta dy boksierët? Oh, përshëndetje zoti Lord Virus. I kërkuam shërbëtorit tuaj të na stërvisë. A gjë e kuptova, nuk jam trollak. Dua të them si arritët këtu ju të dy. Mos u zemroni madhëria juaj. Ne i tham zoti Twist të na sillte këtu. Nuk e ndjeja dot energjinë tuaj për ta gjetur këtë vend, prandaj u desh të na merrta ime vete. Ishte vetëm pra, më. Wizi ju ka sjell. Prit ta gjej. Që të të merrnin me të mirë mjafton që të të jepin diçka me shumë kalori. Po, e gjetët zotëri. E pse është kaq e rëndësishme të shtosh forcën Goku? Shpresoj që gjithë kjo stërvitje nuk është mënyra jote për të marrë punën e shkatruesit. O jo, nuk dua të marr punën tuaj. Dua vetëm të bëhem i fortë. Kurse unë nuk dua të mbetem në hije prej klonit, prandaj po stërvitem. Se kishe kuptuar deri më tani se sa nuk merreni vesh ju djema. Nëse gjeni një mënyrë për të punuar së bashku, do të keni mundësi të gjeni gjuhën edhe me Lordin Virus. Askush s'kërkoi të dëgjoj mendimin tënd, Luiz. Pusho. Të lutem, bëje prapë këtë gjë dhe nuk ka për të ndodhur më kurrë. Vegeta nuk më bezdis aq shumë sa e bezdis unë atë, por kur vjen puna për betejën, punoj vetëm. E po, fjalën time unë e thash. Pra, cili është çmimi? Çfarë lloj pjate të shijshme keni sjell? Ah, po, kësaj herë një ushqim i zgjedhur i quajtur pic. Çfarë emri qesharak për një ushqim? A kam mbetur ndopak që ta provoj apo e ke ngrënë të gjithë? Mos u mërzitim zot, sigurisht që un kam ruajtur edhe për ju. Mrekulli, kam për të ngrënë picë. Por nëse s'është e mrekullueshme, do t'ju shkatorroj të dyve për ndërprerjen e gjumit tim. A më dëgjuat? Shumë e qartë zotëri. Po shkoj ta ngroj që t'ju pëlqej më tepër. Prit një minutë, të dëgjova. Kur të pyeta ç'të sollën, ti përdorej shprehjen kësaj here. A mos valli u toksorët keni ardhur shumë herë këtu ndërkohë që un flija? Oh, my God.
kanë ardhur. Më duket se janë ulur afër qytetit Verior. Apli pak vend, po më blokoni pamjen. Shkatërimi është një mënyrë e bukur për t'i përshëndetur. Ai përbindë është i gjak ftohtë, do të ma paguaj për këtë. Si kam sjell çatsun as jamçën. Këta janë shumë të rrezikshëm për ata. Bujnë ma më detyroi që mos them asnjë fjalë për kthimin e Friza Strangsit apo Gotenit. Me aq sa i njoh unë do ta sfidonin në duel. Po vjen kalorësia. Oh, më falni që erdhëm pak vonë. Tham të kalonim njerë nga Korini të merim disa fasule sensu. Wow, Krullin, më kishte marrë malli që ta shia tullën e kokës. Edi, jam sërish në formë për luft. Por le të flasim pak për ty, Gohan. Çfarë është ky kostum që ke veshur? Ah, sigurisht, ndodhi shumë shpejt. Nuk isha kohë të gjeja uniformën. Gohan, e ke vazhduar gjë stërvitjen tënde të arteve marciale? Jo edhe aq, mjeshtri Roshi. Por unë mund të transformohem në Super Saiyan kur të dua. Ndoshta. Ende nuk ardhur Goku? Jo, por do të vi së shpejti, do ta shohësh. U shikoni pak tullaci, e mbaj mend shumë mirë kur unë vrava në Namek. E shoh që sferat e dragojt mund të ringjallin të fuqishmit dhe patetikët. Sferat e dragojt, pra këto janë ato që thirrën Shenronin. Po, besoj se i frikshmi me të Bardhë dhe Leila në kapsulë është Friza. Që do të thotë se ti e artist më i mirë nga se kujtoja. Po. Bulma, më thuaj pse erdhe në fushbetejën e pushtimit të Frizës. Nuk kam mundur ende të kontaktoj me Gokun ose Vegjitan, ndaj mendova se jam më mirë me ju. Gjakos brit nga anija dhe ndimoj i shokët e mi të mundin përbin qatë. Negative, të thash vetëm se do të të silja. Ha, u lëri këto, ti e polici hapsirës dhe alienët e frikshëm po pushtojnë planetina, nuk është kjo puna jote. Mirë, do t'ju ndihmoj. Do të marr disa nga ushtarët e Frizas mundësisht më të doptit. Atëherë, kush është alieni? Nuk di gjë. Unë se kuptoj dot se ku i gjen Bulma këta miqtë e frikshëm. Kujtova se ky që erdhi ishte një Super Saiyan. Por ai simbol është i policisë hapsinore. Hey, përbindesh. Nuk të mjaftuan dy humbjet e para, si u ringjalle sërish, more. Hey, ndalo, duhet të sillesh më mirë me ata që mund të vrasin. Nuk ka shumë njerëz që e dinë se kush jam. Prandaj imagjinoj se ke qenë në planetin Namek gjatë betejës së nevritshme me mikun tën Saiyan. Prandaj ke vetëm një mundësi për të më thënë se ku është Goku. Jo vetëm që e ke mendjen tek hakmarrja, por të ngrehe edhe nervat. Se u vënove kaq shumë. Ti a vlen të them që isha i bllokuar pak më tepër se çdoja? E po, ash i forca është bërë Goku, do t'a bëj fytyrën edhe më kesh. Po të isha si ti, do të ikja pa humbur këtë ndeshje. Mjaft, Bulma, nuk në ndimon me këtë. Nëse kam ardhur deri këtu dhe ai nuk vjen, mendoj se do të ekzekutoj miqtë e ti. Ja vlen të vish për të shkaktuar këtë idhërim. Gohan, ti e bërë shumë i fort në kalimin e kohës, mund t'a përballosh. Mendoj se ushtarët e ti mund t'i përball. Por kjo është serioze, Bulma. Më duket se s'po e kupton se çfarë lloj kundërshtari është Friza. Babai im dha gjithçka që kishte për të fituar betejën e fundit. Dhe Friza është në një nivel shumë më të lartë. Nuk e mundim dot. Ose inat. Më falni, zoti Lord Friza, por Goku është nisur për në tokë. A mund të presësh edhe pak më gjatë? Do të të bëj një çaj? Kam kaluar vite duke pritur me padurim në ferë për një mundësi hakmarrje e ndaj Saiyanit. E pse jo? Do t'i jap Gokut edhe 10 sekonda të tjera për t'u shfaqur. Çfarë? Vetëm 10 sekonda? Ti mare kriminali keq, zhduku! Mos thuaj që nuk të dhash mundësi. Ushtar, suluni me gjithë fuqin që keni! Ta tipat nuk eshin dorë. Ja! Bon, kur le të fillojmë. Pra, si pas logaritjeve, kuota është 170 ushtarë se cili. Kështu do të ashtymë derisa të vi Goku dhe Vegeta.
Nosa keq. Bam. Nuk mund të luftojmë kështu dje ma, mos luftoni në një vend për hapuni! Trupat e frizas janë shumë të igër dhe kjo më pëlqen. Kur shkoj? Duhet e ikit! Rezja treshe! Kamehame! Më sot të respektosht të moshuari? Disku shka të rrues! Kam një dhuratë për ju. Qishta jo që bërë, përbindësh? Mos u shqetësoni, kam dhe për ju. E hoqa këtë barë. Lutuni për veten. Këta tipat nuk eshin dorë. Ej, shok, shumë faleminderit. Shpëtova për pak. S'ka që, ti do të më mbroje, apo jo mik? Ti rri këtu dhe pusho pak. Do të kthehem shumë shpejt. Dhe gjithë trupat e sulm! Ah!
zoti. Respekti është reciprok, po ti kush je? Jam një taksor që di të luftoj. Vërtet, kujtova se ishe shumë i fort për të qenë nga toka. Jo, si po fitojnë? Jo, nuk ka mundësi. Oh, nuk po habitem fare. Po të donte, Djaliko, po të mund të shkatëronte një shtimë një burra në qasë nëse do të donte. Që jem e vëmëndje dhe do të shosh se sulmet e ti janë për vdekje. Djali e ka zemërën më të butë se jati. Pavarësisht provokimeve të mija në Namek, Goku nuk vendosi të më shkatëronte. A ish një njeri fisnik me pastërti të madhe morale. Shumë i kulluar, më vjen për të vjell! Lord Frieza, sorbet, kërkoj leje t'i bashkojnë betejës. Ide e mirë! Unë po e filloj me ty, Namekian. Gjylja me reze speciale! U prefsh në paqe. Hey, Piccolo! Është i imi, Gohan! Edhe mundet, por le të mos rrezikojmë shumë. Jo, s'është e drejtë, jo edhe si Samin. Ke parë vetëm regjistrime të këtyre majmunëve. Po nuk e ndjeve nxehtësinë e Super Saiyanëve që të shohin, nuk e kupton dot fuqinë e tyre. Megjithatë nuk e prisja që i biri të transformohej. Mere, a e do dhe ti? Jo, faleminderit. Më duke se Frieza është gati të luftoj. Patetike! Jo se se kuptova nga qasti që u zgjova, por trupat Frieza ka një rënje të madhe. Të lutem, në falë. Ata janë shumë më të fortë. Menduam se do t'i mund njim ata. Kjo nuk ka rëndësi fare, por ana estetike është puna tjetër. Por nuk isho do të pamjet e trupave të coptuar me uniformat e mija. Të gjithi u largohuni tani! Sa mirë që nuk punoj për të. Wow, jam po ashtë forca gjithmonë, por Frieza nuk ka nisur ende të luftoj. Merri i Frizës është vërtet legjendar, edhe patrulla hapsinore ka frikë prej tij. E di që shokët e tu do të bëhen mish për top. Ti nuk po më ndihmon me këto fjalë. Çfarë po bën këtu, more? Duhet të shkosh atje me ta. Sa më shumë luftëtarë, aq më mirë. Mos e tepro tani, kam bërë më tepër se ç'duhej në këtë ndeshje. E prorët e mi nuk duan që të sfidoj vetë perandorin e të keqes. Kemi një regull kundër këtyre misioneve. Qfarë me ndoni, Djema? Nëse bashkojmë të peshta, kemi mundësi ta mundim? Më vjen keq, por jo. A ishtë një nivel krejt ndryshe nga ne, ashtë nuk krasohemi. Oh, po me ndoj atë njëjtën gjë, por doj atë ju pyesja. Por të siguruar që nuk jam frikacak. Pra mbrojtësit e tokës do të sulen. Mendoj se unë do të argëtohem duke ju vrar një nga një. E mbaj mend kur djali Goku ishte një pëllëmb. Më lëngjem kur shoh fëmijët që bëhen burra. Gohan! Gohan, griu, të lutem! Asnjë Super Saiyan i vogël nuk mund të matet dot me forcën e pandalueshme të natyrës që kam unë. Të lutem, mos më lër tani! Po, është në shumë të lashët, më duket se i ka ndaluar zemra! Nuk mund të haj fasule se në cu! Hapo pak andej! E hëngri! Aha, një zhvillim shumë interesant. E shoh që toksorët kanë një lash të mrekullueshëm.
Por sa ko do të fitoni? Pak minuta maksimumi. Ej, Krullin, a mund të më thuash edhe sa fasule sensu kemi? A? Kemi edhe një, vetëm kaq. Hey, Wiz! Hey! Mos më thirë tim zot? Më thua e prapë, si quhet kjo substanca sipër e butë dhe elastike? Pa të shojmë, si e kishte emrin, fillon me da... është djath! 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 Po pra, është pak e athët, por i shishëm, veçanërisht kur është i shkrirë. Ha, pra të lutem, Lordi Birus, duhet të nëndërpresesh stërvitjen për të folur për ushqimin? Në qofë se unë dua, po, dhe nuk të rekomandoj të flasësh më ashtu me shkatërruesin. Mos harro, shpiket kulinarit të planetit tuaj janë e vetmi arsye përse vazhdon të ekzistojë. Po deshe, mund ta shkatërroj dhe ti vazhdo stërvitjen. Jo, të kërkoj shumë dies, Lordi Birus. Dikush t'i ka marrë mesazhet. Keni një thirrje nga toka dhe ndjesë është me rëndësi. Po, ke të drejtë, na pas ka humbur një thirrje. Nuk e di nëse është një tjetër ushqim i mirë nga zonja Bulma, do të ishte mirë. Ajo qenka, si e quon? A kulore me luleshtrydhe? Shpresoj të jetë aq e mirë sa ka edhe pamjen. Kjo vajzë më kanë gjallur shumë interes, do të provoj që ta di edhe më mirë. Nxito, dua ta di edhe unë! Ej, zonja Bulma, kjo akulloria me luleshtrydhe, mos është gjë ëmbëlsir apo jo? Wizi është ai? Përse u vënove kaj shumë, kam një jetë që të presë! Vegeta dhe Goku janë aty, ha? U thuaj atyre të vinë në shtëpi, nuk dua t'ja di për stërvitjen! Kjo është një urgjencë! A i kopuku friza është rinjallur dhe toka është në rezik! Sa kopuk që jam! Friza është këthyrë në jetë? Kjo s'mund tjetë vërdet, nuk ka mundësi, pas gjithë këtyre viteve. Prit aty, Bulma, do t'i them Wizi të nasjel sa më shpejt të mundet. Duhen rreth 35 minuta me shpejtësi maksimale. A jeni të marë? Nuk mund të presim a gjatë. Përdo lëvizjet e qasit, Goku, kjo nuk është shaka. Duhet të di koordinata që të funksionoj, Bulma, edhe më duke që është shumë largë. Energia e prizës është e madhe, apo jo, dhe djemë do të ndimon gjithashtu. Hej, Goku do të përdoj lëvizjen e qasit dhe i duhet sinjali i qartë për koordinim të gjithë fuqizoni maksimalisht. Në rregull! Çfarë po bëjni, zot? Mendoj që është sinjal alarmi për shpëtimtarin e tyre. Në rregull, e gjeta. Eja, Vegeta, le të nisemi. Çfarë, të lutem, po më thua të kap nga dora tani? Pra bëje tani, ti e di si bëhet, Bulma. Ne duhet të shkojmë para se të thotë diçka për ta çaruar frizën. Ndalesa e radhës toka. Erdhëm në kohë apo jo? Po. Do me thënë në fund fare, por prap mirë. Po e di çfarë, të pak të një herë është mirë të vishë të fillim të ndeshjes. Po, më falni. Më në fund erdi, mysafiri nderit. U bë një kohë gjatë që po të prisja. S'ma merë të mandja të shihja me Vegjitën këtu, por majmunët u dhëtoj në grupe. Mua më në fund më intereson vetëm t'ju shkatarroj. Kujtova se të hoqim qafe një herë mirë, Friza. Më thuaj si e kthyer në jetë. Ka përdorur sferat e dragojt të tokës. Ka ndodhur edhe 6 muaj më parë. A nuk është kështu? Ishte patetike që përdora dragojnë e tokës për t'i shpëtuar ferrit të tokës. Ju nuk e imagjinoni dot se sa vuajt atje. I kalova shumicën e ditëve të mbështjell si një larve neveritshme i bllokuar mbi një fushë me lule delikate të vogël. Aty ku jetonin edhe kafshët prej pellushi. Bani muzik dhe kërcenin kënga caruese, sikur u interesonte vetëm për qafimi ngroti dikujt. Në vend që të sundoja universin, më bani serenata arushët e pelushit! Os ma i thfajnë mua, Friza, ti e ai që erdhe në tokë për të luftuar me ne. Kjo është e vetmja arsye përse Trunksi ta mori jetën. Duhet të vija këtu, si nuk e kuptove këta? Sepse nuk do të gjej paqe në këtë kozmos përsa ko ti e këtu. Vdekja jote është ilaci im! Prandaj jam stërvitur çdo ditë për t'u siguruar që nuk do të humbas mendaj teje. Është era e parë që përgatitem për të luftuar, Goku. Do të sigurohem që do të vuash për këtë. Tani je më i fortë se herën e fundit që të pash, Friza. Nuk kam dyshim për këtë. Por ka kaluar shumë kohë dhe nëse se ke vënë re, edhe unë jam forcuar shumë. Herën e parë që luftuam para gabim dhe më kape në befasi. Që kjo të mos ndodhë më, do të marrë formën finale që në fillim.
O, sot i madhë, është e pamundur. Qëfar lëj stërvitje ka bërë këj? Ej, djema, është më keq nga shmendoja, ha? Kjo është era e vetme kur na duhet jam bathim. Ej! E, e pranoj, nuk je i lethë, dhe kjo është e sigurt. Po të mos ishe kaq i keq për brënda, do t'ishe një partneri mrekullueshëm për mua. Qëfar hargjim talenti. Këto fjali janë ato që e bëjnë të patolerueshme me eksistencën tënde. Pra, kanalizoja të shkëlqimin Super Saiyan që urrej shumë. Të them të drejtën, Friza, nuk besoj se ja kam nevojën tani. Pa, shiko, shiko, majmunit i është rritur mendja më shumë. Ja të drejtë. Mirë pra, edhe Goku me flokët e zeza rri po aq bukur në murin tim. Ishte mundur kjo. Friza është më i fortë se kur, por Goku s'ka psuar asnjë goditje. Më duket sikur po shoh një mak të çuditshëm. Si mund të jetë një toksor kaq i fortë? Ai është një Saiyan, por është rritur në tokë. Mos po tallesh gjë. Saiyanët ishin një rasë luftëtarësh brutal që u zhdukën, nuk mund të ketë më të tillë. Është e vërtetë. Në fakt, edhe burri im është një Saiyan. Çfarë? Dy Saiyan? O, të lutem, po bëj sikur se dëgjova. Ishte detyra ime që të mos lejoja Saiyan këtu. Tani do të më hapen punë. Vërtet, kaq di të bësh, Friza? Mjaft tani, je duke e zgjatur shumë. Më premtove që do ta bëni me radhë, Kakarot. U, sa më vrave Vegeta. Unë sa po filloja të nxehesha pak. Çfar? Seriozisht e keni djema? Me të vërtet? Sa mbreslënëse. Pavarësisht sa largohet kotelja, e di mirë kush e ka zinxhirin. Jesh shumë interesant për mua, Vegeta. Por mos u përzije me këtë ndeshje, dua ta mund vet kokun. Ha, e pe tani, më lërë të luftoj pak më gjatë, pastaj do të ndërrohemi. Sa i natë. Kjo ishte shumë e papritur. Ishte kohë që nuk luftonim, por e dija që ishe nga ata që stërvitesh. Dhe ka arritur shumë lartë, më lartë nga shmendoja. E po të thash pak më parë, Friza. Sa mirë që jam stërvitur shumë, ose do të mund të kisha frikë. E dija këtë je përmbajtur pak, apo jo? I rëpikë, si marrosur, jam përmbajtur ashtu si ti.
Atëherë le të sulemi me kokë, pa hile të tjera, pa rezerva. Shumë mirë, majmunët e parët. A je i bindur për këtë? Sepse unë nuk dua të zgënjej. Me gjitha të, po filloj unë i pari. Po zbresim pra poshtë, se kuptojnë se çfarë po bëjnë. Si të duket? Çfarë është kjo? Super Saiyani me flokë boj blu? Është pak më ndërlikuar se kaq. Por ti nuk ke durim për ta dëgjuar historinë, prandaj ta zëm se kam provuar diçka që quhet Perëndia Super Saiyane dhe mësova të marr nga fuqia e tij. Qen ke shumë mirë Goku. Kjo më bind edhe më tepër. Po mos të kisha evoluar në një nivel më të lartë, kjo do kishte qenë më rrezikshme për mua. Mendoj se ka ardhur koha të mos flasësh më dhe të veprosh, Frieza. Është mahnitëse. Çfarë? Frieza ka një formë të re? E dija që Ari ishte pak i rëndomt, por doja t'u tregoja se çfarë niveli të lartë kam arritur. Dhe për të mirën e mendjes tënde të thjesht dhe emrin do ta keni të tillë. Do e quajmë Frieza i art dhe shpresoj ta kuptosh se kjo është shumë më mirë se sa fasada e ndritshme. E vurare, të them të vërtetën, je më i fortë nga çeprisja Frieza dhe më duhet të them që zemra po më rre pak më fort tani. Kjo do të jetë betejë epike, armiku im i vjetër. Është e sigur që nuk do t'jetë e lehtë. Hej, Vegeta, më dëgjo! A do që t'a bësh radhën tënde tani? Tani që jetë të më thrasësh, kakarot. Na tha se do të luftonte me ty, apo harrove. Mirë, atëherë le t'a provojmë tani. Ej...
Mirë mbrëma. Wiz, edhe Lordi Virus, do të na ndihmoni? Sigurisht që jo, kemi ardhur për ofertën e akullores me lulin shtrydhe. Besoj se e ke me vete, Bulma. Po, e ka me vete, është në anijen e Gjakos. A është aq e mirë sa ka pamjen? Shpresoj që po, s'më pëlqen të udhtoj për asgjë. Nëse jo, do t'ju shkatërroj planetin. Dëgjo, kjo nuk është kohë për ambëlsira. Mirë, mirë, do t'a sjell tani. Por mos ta hidh herë nëse ka shkrirë pak në rregull. A ishte e tepërt? Nuk ja ka marrë dorën dash mirë. Në rregull, mund ta hani tani. O zot pashiko, që nga më e mirë nga sa mendoja. Ja ku është? E shishme, këtu ka përbërësim bulmetor si balë si njëtë si akullore, apo jo? Interesante, dhe këto gjërat e kuqe duken si trute bretkosave gigante të planetit Manu. Oh, jo, është një lloj fruti, është edhe më mirë. Është i shijë mrekullueshme, provojë Wiz, të shijon. Po, e di, e kam ngrënë një. Thjeshtësia e kësaj ëmbëlsire është mashtruese, është shumë e mirë. Me qenë se ala për të mirë shiko frizën, duke se është bërë më fort. Po, Gogo e ka të vështirë me të. Oh, Bulma, çfarë është kjo gjeja e bardhë e butë? Nuk është akullore apo jo? Jo, është pana e rrahur. Ha, shiko dhe gjitën që i shikon. Sajanët do të fitonin po të luftonin të dy. Po të punoj së bashku nuk ka gjë që i ndalon. Por ata janë shumë krenar për ta bërë këtë. Do të thuar shumë të pamend. Ti e the këtë jo unë. Sajnat, nuk dua ta pranoj, por kam pak vështirësi. E thua sikur të mos dukej. Më duhet ta pranoj, Friza. Je bërë vërtet më i fort. Më janë dashur vite djersa edhe gjak për ta arritur këtë nivel, ndërsa ti je në poshtë. Mos prit të kem mëshirë për ty. As Gokus mund të jetë aq naiv. Të lavdëroj që po lufton mirë, por nuk do të ndaloj. Derisa të marr hakun dhe ti aq i coptuar sa nuk ja vlen. Po, je shumë afër. Çfarë? Virus? Sa e pa edukat, Friza, harrove të thuash Lord. Lordi Virus, këtë doja të thoja. Por pse keni ardhur këtu? Mua më duke se është e qartë. Kam ardhur të hak të akullore të shishme. Por Lordi Virus, kam ardhur për hakmarje, ke ndërmend të ndërhysh? E të shme intereson kjo gjë mua. Je i lirë të bërë si të duash, Friza. Por bëje sa më larga akullore sime. Nuk dua të hap lurin e betejës në vënd të shokolatave. Atëherë ti nuk e ardhur të më ndalosh. Sa po të thash të bërë si të duash? Jam përëndish katrimi. Nuk kam ardhur që të mbaj anë. Prit pak, po thua se do t'a lësh Frizën të fitoj? Nuk është beteja ime, apo jo? Çfarë po thua kështu? Nëse Friza fiton, do t'na vras të gjithve. Qetësohu, Bulma. Përsa kohë do të më sjellësh ëmbëlsira të tilla të mira, do të sigurohem që të paktën jeta jote të shpëtoj. Rri pran meje. Bulma, ky është Lord Virus i shkatërruesi? Po, ta thash. A mund të më bësh një foto të shpejt pran ti? Je i lirë ta pyesësh vetë, Gjako. Po mos më fajso mua nëse ai të bën copash. Lëre fare. E po, e ke problem se çfarë do të shkul në fillim apo të befasoj? Je i bindur se do të vazhdosh? Më mirë të ikësh sa je në kohë. Sa po fitove një jetë të re dhe nuk dua që ta çosh dëm. Mendon se do të tërhiqem tani kaq pranë fitores? Ti mua më pande të marr. Kagarot, po të duash vi unë edhe luftoj. A, lëri këto tani, nuk është e drejtë. Dole vullnetar tani vetëm sepse ja pedopsin, apo jo? Pedopsin time? Ky është një blof i madh. E dëgjova se çfarë thatë, doni të flisni për dopsin time. Do ta diskutojmë cila është meta ime fatale? Nuk ndikon ende tek ti, Friza, por së shpejti po. Ti me zi e pret hakmarjen, prandaj dhe do të dështosh. Prit të analizoj stërvitjen tënde. Erdhe në tokë sa po e arrit e këtë formën tënde të artë, apo jo, E çfarë nëse e bëra, ku do të dalësh? Forma jote e re hargjon më tepër energji nga çka trupi yt. Duhet kishe pritur sa të ishe mësuar me këtë formë dhe si ta rregulloje para se të filloje me betejat.
Kështu mendon ti? Nëse është kështu, unë nuk po e harxoj kohën time dhe do t'ju shtuk të gjithve. Interesante. Parashikimi i saj anëve po realizohet dhe gjërat po fillojnë të ndryshojnë. Vërtet kujtove se s'do ta vijë re? Ajo që përpive si pandashe ishte luleshtrydhja ime. Kjo është gënjeshtër dhe ti e di. Sa të tilla ke ngrënë? Un kam ngrënë 3. Kurse un vetëm 2 kam ngrënë. Përpjekje e bukur im zot, por e di se keni ngrënë 4. Në fillim ishin 8 dhe un di të bëj llogari. Po harron diçka. Un jam perëndia, Wiz. Epe, të tharë që do të mbaron të fuqia. Tani dëgjo këshillën time dhe ikë që këtu. Dhe jeto që të luftosh një herë tjetër. Të premtoj se kur ti jesh gati, unë do t'jem këtu. Oh.
Që njëstër e shkëllqyër, sërbet. Faleminderit, jetoj për t'u shërbyr. Sa mirë që kisha bërë një plan e rezervë, Goku. Nuk do t'lejoj asë mundësin më të vogël për të humbur. Goku! S'gjohu tani, tortura s'më pëlqen, po nuk dëgjova ulërima. U mundova ta lajmëroja Gogun se kjo do të ndodhte. Lëvizje ullët nga friza, por efektive, këtë duhet ta pranojmë. Prirja jote për të qenë tolerancë po i largohet logjikës. Je tepër i fortë për të keqen tënde, një i marrë pa frikë që ngul këmbë për mundësi të dytë dhe ul vazhdimisht vigjilencën. Ja ku është një nga vdekatarët më të mëdhenjë të kozmosit i plagosur nga një pushkë zakonshme. Si po të duket kjo? Ti je i rrëzuar i tani për ballë humbjes. Ti evitove betejën, por humbe luftën. Dëndra që të dilja nga ajo larve mallkuar u realizua më në fund. Ani do të marrë frutin e punës sime, fruti i quajtur hakmarrje. Oh, më erdhi një mendim interesant. Mund ta bëj më mirë këtë çast. O, Vegeta, zbrit këtu një sekond. A dëshiron që ta bësh ti? E di që e përçmon këtë një mëzak sa janë që guxon të jetë i butë. Prandaj do ta lë të avrasësh dhe ta kuptosh lajthitjen tënde dhe të më betohesh për besnikëri. Bëj edhe të paktën ty do të kursej. Vegeta, jo! Bëllë gojën t'i grua! Ej, këtë nuk duhet a kësha bërë. Whis ju mundua të t'lejmëronte dhe ja ku je. Mendoj se do t'jesh gjithmonë naiv, Goku. Faleminderit për ofertën, për s'mundem. Edhe pse e kaminat këtë kopuk, rivaliteti me të më nëzit të bëhe më i fort, nuk mund t'a vëraz dot. Po sikur të ëmbëlsoj marveshjen? Merja jetën Gokut dhe do të caktoj komandant suprem të gjitha trupave friza. E di se për momentin kemi vetëm sorbetin. Por do të ndërtoj më të fort se kur. Do të më bësh komandantin tënë suprem? Oferte vërthet është kjo? A ta marrë si po këtë? Sa i natë, basa tani do të pendohem për këtë. Ore ka marrë vendimin tim. Do të të bëj copa-copa deri sa të mos mbes gjë. Ti guxon dhe ma thua këtë? Mendoje pak, kujton vërtet se do t'jem besnik pasi shkatrove planetin që unë duhet të sundoja? Kush e di ç'do bënte princi po ta dinte se ti ke autorizuar shkatrimin e planetit Vegeta në fillim? Shh, mos ja thuaj njeriu këtë! E a këtu, krullin, miku tënd Kakaroti duhet një fasule sensu, po i humbet në djenjat. Në regull, po vi! As mos e merë mundimin! Në fakt ai nuk po talli, që ankë në gjendje të keqe. Sa mirë që ai polici hapësirës nuk e mori njërin. Faleminderit Vegeta. Më shpëtove vërtet kokën. Mund të më falenderosh duke mos u përfshirë më që tani e tutje, duhet ta mbaroj unë punën. Sigurisht, të kishte ardhur rada gjithsesi. Tani bëf shqef. Të lutem, nëse beson se do të më mundesh të gënjen mendja më shumë se kur. Pra, se
kishe iden, apo jo? U bën vite që unë jam Super Saiyan. Tani, edhe unë kam fuqinë e një zoti. Ndër të gjithë njerëzit ti duhet ta dije këtë gjë. Ndryshe nga Kakaroti, mua s'më pëlqen shija e faljes. Do të të kthej në ferr. Ha ha. Kërcënimet i ke po aq të pavlera sa titullin. Roft Vegeta, princi i askujt. Mundohu ta përballosh me nder. Mos mendo se do të ringjallesh sërish. Do të shkoni të gjithë në ferr pa mua! Çfarë? Si mund tjetë dikush ka që i keq? Sëmbeti ma asgjë, e shkatroj tokën. Vegeta, Trunks, mami, babi, mbaruan të gjithë. Jo, tirani pa zemër, mund kishtë vdekur vete, mori të gjithë planetin me vete. Ti gabosh, kam frikë se Friza është shëndosh e mirë. Po, është e sakt. Specia e ti mund të mbijetoj në një boshllëk. Nga ana taktike, kjo ishte një lëvizje geniale. Kjo nuk është e drejtë. Ai shkatroi gjithçka. Edhe sferat e dragojit u prishën dhe s'mund të rrasim as Shenronin. Nuk kemi asgjë mundësi të ç'bëjmë atë që bëri Friza. Kjo është fajim. Asaj nat, Friza kishte të drejtë për mua, duhet ta kisha zhdukur kur pata mundësi. Po, ke të drejtë. Por ai e gati ta rregullosh këtë? Hë? S'arritet ta mbrojë planetin tënd për shkak të tolerancës tënde. Por ta shmangur këtë rezultat, duhet ta çosh Frizën tek kopshti i tij i luleve. Çfarë? Por a nuk është tepër vonë për këtë? Jo dhe aq. E harrove se unë mund ta kthej mbrapsht kohën, por duhet të lëvizësh shpejt. Por unë mund të kthehen vetëm 3 minuta mbrapa. Hë? Kthimi mbrapa që the? Kthimi përkohshëm. Të paktën një herë më pas ke dëgjuar. Të mundohu ta përballosh me nder. Mos mendo se do të ringjallesh sërish. Do të shkoni të gjithë në ferr pa mua! Friza! Çfarë jo?
Mendoj se tani shpëtuam. Morëm burra vetë egoiza, nuk të vjen turp. Ej, me ngadalve gjitha nuk është as pak ashtu siç duket. Do të ta shpjegoj në rregull? O jo, nuk do më marrësh me të mirë, kakarot. Më the se ishte rradha ime. Nuk ka gjë, Vegjita. Goku sapo të shpëtoi ty dhe gjithë botën, duhet ta falenderosh atë. Çfarë po thot ajo? E shpëtove botën nga çfarë? Dua përgjigje. Ujtë jam erë të mendja. Nuk jam i bindur se mund ta kapërcej këtë. Cili është ai shkatërrues që kthen në jetë një botë? Nuk dim si t'ju falenderojmë. Dhe mos u mërzi, do t'ju japim ushqim me shumicë. Do t'ju bëjmë një festë të madhe, sapo të gjejmë sferat e dragojit dhe të kthejmë në vend qytetin verior me qëra fjala. Me si po e pres këtë gjë? Kjo është arsye vërtet pse e ktheva kohën për të shpëtuar botën. A je i bindur se nuk do që ta arrestosh? Manipulimi kohës është një shkelje e rëndë galaktike. Përgjigja ime zyrtare është se nuk pash asgjë. Vazhdo rrugën, nuk dua të të falenderoj. Kjo të thotë se jemi baras. Me rreshtruar, nuk kam ardhur të flas për këtë. Dua të di çfarë mendon për thënien e Wizit që nëse bashkohemi në këtë betejë, atëherë njerëzit si Frizas do të kenë rast të na mundin. Ata praktikojmë luftimin së bashku në rast se do të na duhet? Më mirë të vdes se ta bëj sërish këtë. Gëzojmë që e dëgjova këtë, Vegjita. Edhe unë ashtu mendoj. Ja! Thank you.